شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فردم دريمي تقوم بتم الله وتم داريشم صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم من شكرة فاميليا ذاتا شبصر متمين ديرين ديتنا كيامتت. Sot është një kapitull që ka përmend Hoxha Ali Khudairi, farrajallahu an, ku thot: babun asma'u al-munafiqin 'ala at-ta'yin wa ana ba'dhum ma'rufun bi'aynihi. Emrat e përmendura konkretisht të munafikave në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ngjarjet që i kanë ndodhur. Do thot me këtë kapitull Hoxha e ka për qëllim lajmet të cilat ne janë transmetuar neve, të cilat 100% janë më pak çka ajo që kanë ditë sahabët për munafikat, domethënë lajmet janë shumë më pak se ajo çka ato edhe në fakt kanë njoft detale të mëdha për munafikat, por ne janë transmetuar disa emra dhe mbiemra dhe ngjarje të munafikave konkret. Me emra që janë njoft në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ato ngjarje neve na bën me dije për dispozitat të ndryshme, për mësimet të ndryshme, për metodat të ndryshme, mjeshtrit të ndryshme që kanë përdor munafikat, se si kanë njoft sahabët ata, se si kanë njoft Muhamedi alayhisalatu wassalam, edhe në janë transmetuar ato në librat e sirës, sikur që është në Bidaya wa Nihaya të Ibn Kathirit, dhe i ka përmend një Ibn Hazmi rahimahullahu në shumë prej librave të veta. Shohim edhe disa prej ngjarjeve, kapitina është e gjatë, domethënë ndoshta as ka mundsi me përfundu dhe në fund, po të qëmë disham për njarjeve apo emrave që si kanë ndodhë gjatë zbritis e ajeteve me konsebe filan munafiki, filan njerju me emr dhe mbe emr i cili ka egzistu në kone pe Amerit sallallahu sallam. Pse ka pru këtë kapitin Hoxha? E ka pru për ata se ka njerëzi, këna përmenë se edhe kerramit janë kënë kështu, kanë thonë se ato munafika janë kënë vetë në kone pe Amerit dhe sallam nuk egzistojnë mu. Jo, ato janë kënë me emra dhe mbe emra. Madje në disa prej rasteve ato janë shpallë qafira, të këfir janë bëha nga ona e sahabëve. Po kanë betë qështu. Kanë betë akoma qështu në gjallë, dukun u betue, dukun duke i kapërsi, dukun duke shikoj interesin e përgjithshëm të vetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kanë betë të njerëzi. Nga Ibn Omeri ka ardhë, radiallahu anhuma, anna u kalë, se i ka thonë, ku ka vdekë Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, kretari munafikave në Medine, se djali vet Abdullahu, e ka pasur një jetë Abdullah ibn Abdullah, ka ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Muhamedi alaihi salatu wasallam i ka dhënë këmishën e vet. Munafikut më të madh në Medinë, fa ata'u qamisa. E ka dhënë këmishën e vet, fa amarahu an yukaffinahu fihi thumma qama yusalli alaihi. Pra sa ka urdhëruar me e çefinos me këmishën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe është ngrit mja fal gjenazën ati. Fa akhadha Umar ibn Khattabi thawbe fa qala tusalli alaihi wa huwa munafiq. Ja kanë gjit teshës Umar ibn Khattabi, i ka thonë a tusalli alaihi, a kemi ja fal gjenazën këti, wa huwa munafiq, Quraysh munafiq, wa qad nahaka Allahu an tastaghfira lahum, nërsa Allahu jalla wa ala të kanë dalua me bëj istighfar. Pra kjo kanë ndodhë falja gjenazës Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, ka ndodhur mas ndalesës së istighfarit. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Bën istighfar apo mos bën istighfar për ata? Edhe nëse bën istighfar, nëse kërkon falje te Allahu për munafika 70 herë, 70 herë, shumë domethënë, le yughfir Allahu lahum. Allahu s'ia fal. Në këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i është përgjigj Umar ibn Khattabit se Allahu subhanahu wa ta'ala më ka thonë nëse i kërkoj falje 70 herë. Fa qala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Fa qala sa'ziduhu ala 70, ka thonë sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattabit do të shtoj 70, mbi 70. Ndoshta Allahu subhanahu wa ta'ala ja fal. Okej, është një an e asaj që sallallahu alaihi wasallam ka anu ka mëshira. Që Allahu jalla ka thujt, "Ma arsalnaka illa rahmetan lil alamin." Edhe Isa sallallahu alaihi wasallam në kokon i dërguar nga Allahu i tillë që të marrë hak për veti. Nuk kokon i dërguar i tillë i cili ka shikuar me marr hak për veti, dhe sa Isa sallallahu alaihi wasallam e ka kaluat kulminacionin e
dredhijave dhe kurthave dhe mjeshtrisë në një fakt që ka bërë Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, ku e ka sulmuar edhe në punën e nderit të Aisha radhiyallahu anha. Dhe e përmendëm në dersin e fundit se si ai Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ista'dhara as-sahaba, ka kërkuar prej sahabëve izën, leje që dikush prej sahabëve me vrarë ata. Dhe se në fund janë çu zanat dhe dikush prej fizikëve ka thënë jo, s'mundi me vrarë, jo mundi me vrarë. Edhe kështu me radhë ka vazhduar kjo çështje. Sallallahu alaihi wasallam i ka shiu tonat prej tij. Megjithatë, e ka bërë këtë. Që ka kërkuar falje për Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kryetarin e munafikave, të cilin e kanë njoft njerëzit me ngjyrë, e me fytyrë, e me emër edhe mbi emër, saqë ky djali vet, Abdullahu, a kom prej muslimanëve mukhlisin të sinqert. A kom i gatshëm me vrapa banë vet. Dhe kjo është ajo që e ka prodhuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të sahabët. Me akidin që ka fut në zemrat e sahabëve, me besimin që ka fut në zemrën e muslimanëve. Ata, radiallahu anhum wa ardha, taman, si kur që i ka përshku në gjami, sallallahu alaihi wasallam, që nuk ka lejuve me hi shejtanin në mesin e tëre në saf, ku i ka urnu sahabët me i njitë safat, me i bo zbashku supët, i me bo zbashku kamët, edhe mësë me leju kur gjo prej sene me i në mes, kështu i ka kriju ato njerës. Sa që kamëri kjo në deregjit të asaj që, në shkallë të asaj që, sahabi ju vetë, Abdullahu ka thonë, ka artë për Ameri sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, i dhëmi Allahot, nëse urdhëron dikan për i sahabëve, se e ka ditë, në më në gjokja ti e konë halal, e ka ditë ki sahabi ju, djali vetë, e ka ditë se babën e komë munafik, prej munafikave, kretar, qafir, i madhë, prej shkallës dhe rangu të lartë. Andaj ka thonë sallallahu alaihi wasallam, o i dhëmi Allahot, nëse dikan për njerëzve e urdhëron ti me vra babën tëmë, atëherë, kalëzëm mua unë e vrasë. Se të shabë mëra pa vrasin e babës tëmë, e lumë në mu shëjtani, e ndashtë e vrasë, ata shkujnë gjehenem, ata rëma mirë është une, me vra ata. Dhe sahaj sallallahu aleyhi sallam i ka kuptu gjendjet e sahabëve, e ka kuptu mendjen e sahabijut, ka hinë të rungën e ati, dhe i ka kuptu këto sejnde, dhe se vetë aj sallallahu aleyhi sallam i ka ditë si është një avrat dikujnë, dikan të afërt që e kanë, sikur që e kanë vrahe, ati sallallahu aleyhi sallam, Hamzën, dhe sikur që i ka thonë, wahshijut, mësë vitalë për para, jo që i bandi që ka wahshijut, sa i muslimanë e konë, përse i kujtojt në gjarja e shëmtume që i ka ndodhë. Dhe ka thonë sallallahu aleyhi sallam këtë rast, ka me bo dua për ata, fe enzër Allah, e Allahu Gjellewala ka zbrit, wala tu salli ala ahadim minhum ma të ebeda, wala të kum ala kabri, dhe asë njëherë, mos e fal namazin, mos e fal namazin dhe njënit për tëre, ma të ebeda, kur dhes, asë njëherë, wala të kum ala kabri, mos u ngrit asë njëherë të vori ti, innahum kefaru billahi wa rasuli, wa matu wa hum fasikun, ata kanë bërë kufur në Allahun dhe rasulin e ti, sallallahu sallam, wa matu wa hum fasikun, kanë vdek dhe ata janë zbraps në kufrin që e kanë, e kanë këthi shpinën në Allahut, subhanahu wa ta'ala, e kanë trasmetu Bukhari dhe muslimi. Pra do më thonë, pas ka ndodhë kjo nxarje, në kone për Amerit, sallallahu sallam, edhe është dit, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, edhe në mrapa do të përmenë nxarje të shumëta, ajetet shumëta, fjallët shumëta të Muhammedit, a.s. që janë thamë për munafika me emra dhe mbi emra që janë njoft ato njerëzi. Pra nuk janë ka njerëzi që se njoft, janë ka njerëzi dhe grup që janë njoft që i ka ditë Muhammedi sallallahu a.s. Qarë nga jas, se i ka transmitua nga pejgamberi sallallahu a.s. anna rajulen me u'uka në kane fe vada a jedi, فوضعت يدي ثت علي فقلت والله ما رأيتك اليوم رجلا أشد حرا قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأشد حرا منه يوم القيامة هذين كالرجلين الراكبين مقفوفين لرجلين حينئذ من أصحابه أقول سموت ثت نياني بري نيرزبة إذا كان شكومة فيزيتوه لكن نو دورناتي كباس تمبراتور تماضة dorën kërë e kanë vendosë, a konë temperatura shumë e madhe, i kanë i të nëzhej dora për temperaturës. Edhe njëri për sahabëve ka thonë, nuk kom pa temperaturë më të madhe se kjo. Nuk kom pa temperaturë më të nëzhej se kjo, më të madhe se kjo. Ka thonë për Ameri sallallahu aleyhi sallam me emër dhe mbi emër për njënën për tyre, e le u khbiru këbi e sheddi harra, a të regoj për dika që i ka temperaturë më të madhe se kjo. Sa e sallallahu sallam dhe zdo në gjarje që ka ndodh, e ka lidhë me dispozitat e fejs islame, me akidën e muslimanëve. Ka dash mi të regu se në vazhdimësi, jo se sahabët duke nga ditë, po ka dash me u të regu sallallahu aleyhi sallam sahabëve se kini në mesin e juve filanin dhe filanin dhe filanin dhe filanin dhe filanin dhe filanin primunafika dhe kini kujdes. Dhe ka thonë
عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بشد حر منه؟ أتدرقوا يكون شكاوة تمبراتورة المطموضة ما تنزيت نديت لك يا ميدت قلت هذا إنك قلت له شي شفني الرجلين الراكبين كانت هبس يعني كنت هبس من قال يا بانديفة لرجلين حينئذ من أصحابه دنيا رزي بري صحابة ذات الله ناروت يكان يوفت يكان بس صحابة سبحان الله كان يتون ميسنا صحابة كان يتون ميسنا جميس في عمرت صلى الله عليه وسلم كان هيس ميسنا مسلمان انكم منافقة هذين الرجلين قطن قطع دنيرتي شفني الراكبين تهبت قطن يرزي ما تشاف يعني كنت كثيم يعني كنت هيتس قطن قطن يرزي يعني نزيار أشد كان زيار زيار من التمبراتور المطموضة نزام تجهنمت فاس كاباس انجاريك صلى الله عليه وسلم سهف يكتر قوة المنير كونكريتة شو تكون جون هلابة على التعيين ما هي مرضى بيه مر كاديس كوشان منافقة آيات شكاثون دي سانيرز إن كون سود فكوا الدين تكوش منافق تين كون شم ديت كوش منافق كسم رات هذا يان كون تديت ورطة نسنا صد دي كوش ويا كون بيعمر صلى الله عليه وسلم شو إنجار شو متكو صحابة كانديت أمر من الخطاب يكاديت الدياري يبغى بزفت أكاديت في لون يش منافق الصحابة تير أكانديت بلط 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 إنجار أكانديت دي كان زبلوها منافقات. لترس بطن مسلمين كتنا ليبر منافقة. ابن كثير بداية والنهاية. تفصل ثم ذكر ابن إسحاق. قصة ترجمة ابن إسحاق. ذكر ترس بطن ابن سيد الناس. ذا بتير س ابن إسحاق قطن. ومن مال إلى هؤلاء الأضداد من اليهود من المنافقين من الأوس والخزرج فمن أوس زوي ابن الحارث وجولاس ابن سويت ما امر برمنت برياتور تسلت كان انو كمنافقات ذبري تسلت كان انو كيهوديت تسلت كان يتونا مدينه بيامرت صلى الله عليه وسلم ان اوس ذا خزرجي كان شين زوي ابن حارث ما امر زوي ابن حارث ذا جولاس ابن سويت ابن صامت جولاس يتليش انيور ذا مكتاش بيتو ذا ابن حزمه برتسين قاثون سيكو ابن خلاس نقالي ذا يا مرانسيح تطيما سي بر كتنيري كازبريس يرى الله جل وعلا يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم أتبتون سنوكن بو كفر نالون ولقد قالوا كلمة الكفر أتاك أنثان فعلا لكفرت وكفروا بالله لكن بو كفر الله جل وعلا وكفروا بعد إسلامهم كان بو كفر بصي جن كان شين مسلمان وذلك أنهم قال حين تخلف عن غزوة تبوك لئن كان هذا الرجل صادقا لنحن شر من الحمير والكثون كثيال سنسنيف كمن بيت المدينة نكينا شكون كتلوفت مدفرتيت نسمن دون سنحاق محمدي لنحن شر من الحمير كثون هنا مطقشي سقمارت في عالتك تيدا كان بردور شباش منافيكا تسكالمويت مموت نفيته نفيته انتي لوفت تبوكت إذا لوفت نقرأ نتلا برشود نقرأ سورة توبة الفاضحة نتلا كا شبالوس ذيك كوريت ذي وكا شبالوس سكاندال منافقة به يمكن دال طفيالنا شش نحن شر من حمي فنماه ابن امرأته عمير بن سعد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كباس نديال تجروز ذات نديال تجروز ذات برجروز كباس جولاسي شوت عمير بن سعد فنماها إكاتشوت في عمير صلى الله عليه وسلم ذا يجد بتوة مبتيمة راندة سأونا سكم ثانة يكم ثانة سكم ثانة يجد بتوة دين فن درسا الله جلاله بس كسبريت آيات من فم رابا كان دوت شكل كسبريت كي آيات ذا أي إكاديت شو ميرسا فتما الله ودين سايم برندين بعد شقا شقا ثان يحلفون بالله ما قالوا لأن بتوة نك كان ثان والله بالله تلا من الله دين فن بربتيمة بس يكان ثان أتهر جولاس يشبندوه فحسنت توبته ورجب مسلمان امير حتى عرف منه الاسلام والخير قال واخوه حارث بن سويد البريتور كاتشين اوف لاوفت حارث ابن سويدي رجبته مكتب ابن حزم وهو الذي قتل المجذر ابن ذيات البلوي وقيس بن زيد احد بني ضبع يوم احد خرج مع المسلمين وكان منافقا فلما التقى الناس عدا عليه فقتلهما ثم لحق بقريش البريتورا كاتشين حارث بن سويدي يتلي يقول منافق
me raj që e ka vra njënin prej muslimanve Mezdher ibn Dhiyat në luftën e Uhudit. Ka pas munafika të cilët kanë prezantuar nëpër lufta. Dhe kjo duhet përmendet, domethënë se nuk duhet mendohet për munafikin se munafiki ai nuk lufton kurr. Ai nuk del luftë kurr. Në përgjithësi Allahu xhallahu ala ka përmendur munafikat ata frikohen prej asaj. A wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allahu xhallahu ala thotë, a nuk e shohin ata munafikat se ne i sprovojna për çdo vit një herë apo dy. Kan thonë dietar të Islamit sprovon Allahu me luftë ata. Po ka pas për munafikave që kanë prezantuar luftë. Madje ka pas për munafikave që kanë qenë të fortë në luftë. Sazë janë detyruar sahabët me thonë se filani janë xhenet. Qëllon se dikush për neve meriton xhenetin, ai është filani. Sepse fuqia e munafikit që na thon se është në shtirje, shtirët për jashtë. Apo ka ndonjë niyet, ndonjë motiv prej motive, motiv pasurie, motiv emri, motiv të thënë njerëz mashallah trim kana, i fort kana, s'ka s'pas ka siguraje kështu më radh, sikurse edhe e merr shpërbimin e vet në këtë dunjë. Edhe në herat Allahu xhelalu i thot atij. E për atëra që kanë qenë munafika dhe ko kanë nifaq dhe kanë pas trembëri dhe guxim me dalë nëpër lufta, ka qenë Harith ibn Suwaidi. Vllai i sigjulosit. I cili ka pas hasmi me këtë Mezdher ibn Dhiyat al-Belawiun, ka pas hasmi të madhe prej në jahiliet dhe ka shfrytzuar rastin luftën e Uhudit kur kanë radhit muslimant, i ka vrarë disa muslimant dhe ka ik në mesin e mushrikëve. I ka vrarë disa musliman dhe ka ikë në mesin e mushrikëve. Wa kana munafikan falam yaltaqa an-nas ala alayhima atar yajvarsul muslimanve. Dhe ka thon Ibn Hisham wa kana al-Mazdher qad qatala abahu Suwaid ibn Samit fi ba'd hurub al-jahiliyah sababa nabati qavra ki sahabiu. Mazdherin që përmendëm në një prej luftave të jahiliyet. Fa akhadha bi thari abih dhe ka marr hakun e babas vet minhu yawm Uhud kadha. Kështu ka transmetoi Ibn Hisham në sirën e vet. Po ashtu edhe Ibn Hisaki, an alladhi qatala Suwaid ibn Samit inma huwa Muadh ibn Afra. Dhe ka rivajtet ndryshme se kush e ka vra, më rëndësi është se ka ndodh rasti në kohën e luftës e Uhudit ku ky munafik ka shikuar me pastru rast me marr hakin e vet për babën e vet, dhe se inatosit kanë vazhduar në mes të këtyre njerëzve dhe se Islami këto njerëz e kanë pas vetëm kamuflazh, vetëm për t'i gëzuar disa prej drejtave dhe vetëm për me shpëtuar nga shpata kanë shfrytzuar këtë drejtë të Islamit. Po ashtu Ibn Isaki thot, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara Ibn Khattabin bi qatli an in huwa dhafara bihi fa ba'atha Harith ila akhihi al-Jullas yatlubu lahu at-taubata li yarji'a ila qaumihi fa anzala Allahu jalla ala fima balagha yani Ibn Abbas kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqqun wa ja'ahum al-bayinat wallahu la yahdi al-qaum adh-dhalimin ila akhir al-qissa. Sa Allahu jalla ala kazbrit kat ayat kayfa yahdi Allahu al-qauman. Si e udhëzon Allahu një popull kafaru ba'da islami, kanë bërë kufër pas islamit, ku vëllai vet ka dashuruar nga vëllai që ka pas prej nënës me u pendua edhe një herë, ja ka thënë një letër me u pendua me u kthi në islam, nuk ka dashur me u kthie, edhe Allahu xhallahu ala ka zbrit këtë ajet sikur që thotë tregoni Ibn Abbasi se Allahu nuk e udhëzon njeriu i cili ka ndruar imanin me kufër, wa shahidu anna ar-rasul haq, kan besu me harse i dërgumi Allahu të ka qenë haq, wa ja'ahum al-bayinat, ju kanë ardhur argumentet. Kjo është rasti Allahu i njerëzve të cilët e shohin vërtetën, janë pjesë të vërtetës, besojnë Allahun xhallahu ala, edhe mbrapa ata japin përparësi ndonjë inatosjes, ndonjë hakmarrjes, mbrëmëditje që kanë, ndonjë pastrim të radhëve që kanë pas, ndonjë pastrim të çështjeve që i kanë pas të mëhershme, kur jeton njëri me të kaluar më të madhe, kështu kjo e shpia ajo çështje në nifakun e madh, në kufrin e madh, edhe në xhehenem, sikur që Allahu xhallahu ala paska dashmuar për këtë person se është në xhehenem. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka njoftë me emër dhe mbi emër, dhe nëse takon Umar ibn Khattab i ka thonë me vrokta. Nëse ky ka vrarë muslimant. Dhe kështu u kon i dërguar jon sallallahu alaihi wasallam i drejti prej më drejtëve në sipërfaqen e tokës, që ka thënë sallallahu alajhi wasallam, "Umen ya'dilu in lam a'dil." Kush është i drejtë në sipërfaqen e tokës, nëse unë nuk jam i drejtë? Ai sallallahu alajhi wasallam i ka shikuar se në drejtë, se në këtë rast ky munafik edhe ka marrë xhak tek muslimant pas islamit, që tu di palët e kanë pas faktikisht e ka vrarë muslimanin, në këtë rast ai sallallahu alajhi wasallam nuk e ka fal.
والله لا يهدي القوم الظالمين الله سيو زم بوبلن ظلم جار دا شبايتو ما كان جاري بني حزمي باشتو باشتو پر نجاري و اي نيري چي كا خم برتسين كا خم پیغمبر صلى الله عليه وسلم من احب ان ينظر الى شيطان فلينظر الى هذا وكان جسيما ثائرا ثائرا شعر الراس احمر العينين اسفأ الخدين وكان يسمع الكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ينقله الى المنافقين والذي قال انما محمد اذن من حيث يشاء يصدق قثون كي محمد صلى الله عليه وسلم س محمد صلى الله عليه وسلم اجدفش فنجاري وتين ترغوه فكان داش مي برشرو محمد عليه الصلاه والسلام تشكاتي فولي نيرزت هذا ترانسميتون E Muhammed a.s. ka thonë, kush dëshiron për ju me po një shejtan për shejtanëve, i cili ka pas sytë e skurshta, thyrën e skurshtë, dhe ka pas një formë të trishtueshme, feljen në dhur ila hadha, i cili e konë me trup i madhë, leta shikon këta, me emër dhe mbi emër, ka përmenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në veçan ti, për i cilësive të munafikave, ata se prezentojnë në përderse, dhe prezentojnë në gjami, dhe i ndëgjojnë fjalë, dhe i shtërmbrojnë mbrapa ato fjalë, shtojnë, apo paksojnë për fjallëve që i ka ndëgju për Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam dhe inatin më të madhe kanë pas me gjematin. Kur në një rast, për i rast e kanë ndëgju Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam nga sahabët dhe i kanë ndëgju e shok të vetë, ajo që i ka dik, munafikëve o konë se pëse mi ndëgju ata njerësi. Andare, i kanë emërtu Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam vesh. Ajo që i ndëgjën lajmet nuk di kur gjon faktikisht. Po të thot për njerëzve qatë që njerëz i kalzojnë ati Muhammedit alayhi sallatu wasalam dhe ajo i ka dik besimin që ka pas të sahabët dhe sahabët që kanë pas besimin të Muhammedit sallallahu alayhi wasallam dhe Allahu xhallahu thot ka zbrit o minhum alladhina yu'dhuna an-nabiy dhe ka pritur që e ofendojnë pejgamberin sallallahu alayhi wasallam dhe yekuluna huwa udhun dhe ata thojnë për Muhammedin sallallahu alayhi wasallam që është vesh qul udhunu khairin lakum Allahu xhallahu ka thon çaj veshi është më i mirë për juve u yu'minu billah u yu'minu lil mu'minin A i besën Allah dhe i besën besimtarve. I besën Allah dhe i besën besimtarve. Kanë qenë të lidhur sahabët dhe aja që kanë pas hased, zili, munafikat, në konë mukja. Më kale Ebu Habibet e Ibn al-Az'ar, wa afaqahu Ibn Hazmin kana mimmen bëna mesjid e të dirar. Që Ebu Habibet e Ibn al-Az'ar ka qenë ndërtu si i gjamis në qytetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Me emër dhe me emër. وثعلبة ابن حاطب باشتو ثعلبة بن حاطب متعب ابن قشير وهما اللذان آهد الله لئن آتانا من فضل لنصدقن قطد كازبريت فيار الله جل وعلا تسيلت كنثان نسع الله نيبري بسوريس نيبة لنصدقن إذا نيبة دوت يابي مصدق قبل اسبب منافقة تيندال دياثتس إذا مايتس dhe kanë shikuar se si musliman të japin, e kanë pa Abu Bekrin se jep gjithë pasurinë, e kanë pa Umar ibn Khattabin e nxjerr gjithë në pasurisë, e kanë pa Uthman ibn Affanin se si jep gjithë pasurinë vet në shumë prej rasteve, se si e ka blej filan pusin, se si musliman ti kanë rregullu problemet e veta, dhe këto kanë pas xhelozi të madhe. Thalib ibn Hatib dhe Mu'tib ibn Qushayr kanë pas xhelozi të madhe dhe kanë thënë la in atana min fadli lanasaddaqanna, nëse na Allahu na jep prej, edhe na do të japim. Dhe Allahu xhala i ka zbuluar për ato planet që i bëjnë dhe për ato përçeshjen që i bëjnë të muslimanëve. Pra, po ashtu, prej asaj që munafikat pas kanë synuar dhe pas kanë bënë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pas ka qenë emitimi i muslimanëve. Dhe kjo është shumë e rrezikshme. Kur ata nuk e besojnë një gjë. Kur ata sosën kret intrigat dhe kurthat që i kanë bërë direkt. Në dinë kanë luftuar direkt Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Atëherë kanë synue me basen dhe emituse të muslimanve, se kur qëja gjamia. Dhe se Allahu Gjellu Ala e ka mësu Muhammedin sallallahu sallam që ka me bon këtë rast. Nuk kalon në istiadin e vetë, ta shokët në tash, që ka bon atë puna se këtu ka mundësi besimtari me mujtë modestia. Që ka mundësi besimtari me kallë gjamin e Allahit. Ku njerëz dhe thënë, po shpia Allahit bështë ajo, qysh, me para është në dreqë ajo. Prej musliman me hemle dhe të pare. E kështë më rathë. Allahu Gjellu Ala ka urdhnu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me kalla në gjemi. Nga se e gjemi e konë gjemi të frik. Gjemi e përqarjes. O irsadën li men harab Allahu wa Rasule. Janë mblej dhe atë njerët të cilat e luftin Allahu dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
Munafikat kanë pas presion të madh për dyftërsinë që kanë pas, nuk kanë mujt në me fol haptas, nuk kanë mujt me i bato mohabetit haptas. Kanë vlue, nuk kanë ditë me i bato kompletet tamam si duhet. Janë zbulu shpesh. Nga ana asaj që ka pas për muslimanëve spiuna që i kanë zbulu ato se çka janë të bëjë, i kanë dëgjuar dhe i kanë lajmëruar te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe shpallja i ka ardhur, atë nuk kanë ditë çka më bëjë. Edhe janë munduar me krijuar një xhami dhe kanë drejtë xhamin. Sikur që ato mundohen vazhdimësi munafikat, jashtë aligjit me punua. Jashtë aso që ka besojnë muslimant krejt. Jashtë aso i normale, që ka është me bëti që ka speciale. Na, e ta kemi ndorë. Dhe ata vëllojnë për kësajnë vazhdimësi. E dojnë emir lëkun, e dojnë udhëhetsin me të madha ta, dojnë të veqohen për njerëzve. Edhe ti bëjnë muhabetit të veçanta. Edhe kështu, që Ebu Habib ibn Ezar, i paska dhën idejen dhe paska ndrejq gjamien, madje kanë vendos edhe imam. Sikur që përmendëm dersin e fundit se djali që ti është bo imam, por nuk ka qenë për munafikave, akon pasher. Dhe sa ta munafikat në shumicën e rasteve mbasën e përdoren si njerëz të cilët janë pasher. Nuk kanë sher, nuk din kur gjo, i shfrizojnë ato njerëzi dhe djali në kanë qitë, djali në këti kanë qitë si imam. Po ashtu, thumë me ne këtë fa enzër Allah, kur to njerëzi të cilët e kanë besën që e kanë dhënë Allah, me dhënë sadaka, nuk kanë majtë, kur i ka dhënë Allahu Gjellu Ala, për këtë mut'ibin ka zbrit Allahu Jalla Wala law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna ha huna, se ka thon luftën e Uhudit, se po të kishim pas na ndonjë çështje që duhet me prezantue dhe fitore në këtë vend, ma qutilna ha huna, nuk kishim vrarë këtu. Në 70 sahabë që janë vrarë janë argumentuar munafikët me ata se ha çe u vrajtën. Dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala, me hikmetin e vetë, me urësin e vetë, u sjellë besimtarve dhe shahid lëk, edhe lëllë i njarje që u sjellë besimtarve, ma dhe njëra dhe disfat, me të regu se, ajo është pjesë e jetës, ajo është pjesë e problemeve që i kanë muslimant, i bje dhe të vdekja, i bje dhe të vendi i trathijes ku trathohen muslimant, edhe kështu më rath, dhe munafikat më të madhe zbulohen dhe gëzohen dhe rshasin, si kur deri në akën të raste, dhe flasin, dhe s'kanë mujtë më majtë vetën. Ma qutilna hauna, ata kanë thënë vazhdimsi. Na nuk kishmi vrarë këtu më paskon, dhe se Allahu xhallahu ka zbrit ajetet shumëta edhe në surën Ahzab. Kur njëri prej munafikave me emër dhe mbiemër ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ya'iduna an na'kula kunuz Kisra. Na premton neve se do të ham, do të marrim neve ganimet plaçk Kisras. Tajin që ka, wa hua lëdhi, wa hua, au ahadu na ka thonë, au se njoni prej neve, nuk është i sigurt e njëdhebe i lëgajit, që kojën vëtësih. Prej fjallëve, fitne që i kam përdorë, kërë kanë dashtë me të regu së është mbatil Muhamedi sallallahu sallam dhe me futë dyshimin në thirin e Muhamedi sallallahu sallam, a na këna përmenë se, jo rasisht, Muhamedi sallallahu sallam, kur ka qenë në momentit më të fështira, i ka dhonë gajret, sahabeve se kjo është fillimi i rrugës dhe fundi është atje në vazhdimsi. Dhe kjo është rruga dhe kjo është metoda më e mirë e personit i cili ka synim. Ai sallallahu alajhi wasallam e ka mbërrit Medinën këto, por synimin e ka pas te Kisra. Synimin e ka pas te Persia. Synimin e ka pas te Bizanti atje. Dhe i ka premtuar sahabeve në momentin më të vështirë, ku një prej gurëve dhe rrasave të mëdha nuk është thyje. Dhe me kopaç, ai sallallahu alajhi wasallam është mundu me zër, me lëviz ata, i ka premtuar muslimanëve se do të çlirohet Persia, se do të çlirohet Bizanti, se ka ndodhur kjo dhe kjo, dhe munafikat normal e kanë vesh. Ato veshin e kanë pasur në mos, në vazhdimsi. Zër, janë kanë prezant, dhe kanë dëgjuar. Dhe kur kanë dëgjuar këtë fjalë, e kanë thënë këtë fjalë, "Ja, Muhamedi na premton neve se do të fitojmë këta dhe këta dhe këta prej Persisë dhe prej Bizantit, ndërsa njëri prej neve s'ka mundësi rahat me shkun vetë." Edhe pani me çështë akon. Fitira kon lufta Uhudit. Sa sahabëve ju ka hi, edhe Muhamedi sa më ka ikë namazi i qindijes. Edhe i ka mallkuar Muhamedi alayhi salatu wasalam mushrikt. Ka thonë me Allahu kulub kuburahum nara, Allahu wa musht vorat me zjarm, sikur që na pengu nga namazi i mesëm, namazi i qindijes. Gjeni akon shumë eftir, sa që Allah u gjele ka thonë, o bela ka tirë kulubu l'hanajir, zemrat ju ka mërin laringë, në fit, ju e, prej frigës, i dhja u kumë i më fokë i kumë, kur i kanë ardhë prej lartë, prej poshtë, e djatë, thasë, majtës, nga gjdo anë kanë ardhë, dhe munafikat e kanë shfridzu rasin, sa që ka pas për munafikave direkt,
kanë marrë pjesë me lajme dhe fizikisht nga ana e mushrikëve dhe jahudive. Dhe Allahu Jalla wa'ala e ka thonë, ka zbrit fjarën e vetë, u idhje kulu lë munafikun, u alladhine fi kulu bihim marat, ma wa'den Allahu wa rasuluhu illa gurura. Kur munafikat, edhe ata që kanë zemrët të smuta me dyshim, kanë thonë në këtë luft, ma wa'den Allahu wa rasuluhu illa gurura. Allahu dhe pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, nuk në kanë premtu vetëm se mashtrim. Nuk në kanë premtu vetëm se mashtrim. Dhe se Allahu subhanahu me hikmetin e vetë, i bje muslimant në te, i bje muslimant në qosh, vetëm e vetëm me këto ngjarje të zbulojë munafikat. Dhe na këta duhet me ditë me pas parasysh se në zemrën tonë, nëse kena diçka prej asaj, prej viruseve që kanë gjetë vend, në zemrën tonë, Allahu xhallahu ala ngjarje të këtij do të na banë në jetë, na më shijuë al-wailat, shumë prej zeza më shijuë që më dal me gjuhën tonë me thon ata çka Allahu na rujt. Edhe nuk duhet më çelit ato, se Allahu subhanahu wa taala i sprovon njerëzit. Deri në drejtë që i qo njerëz me dalë në për studio, i qo njerëz me shku në për dhome operative kontra muslimanve që banë, mi u dhonë nasihat të tjerve, shkijeve kontra muslimanve. Loj, loj, fjalsh me thonë, të këtilat të cilat janë prej irgjafit, prej dridhjes, prej panikës, prej frigës, prej shtirjes, prej nifakit që është në mbredirin njerëzve, dhe se du të me ditë se asë njëni për këtëri munafikave që i kanë thonë këto fjalë dhe shpreje që i kanë dalë, nuk i kanë thonë në atë formë se ne na munafika, këto i kanë thonë këtë në formën e asoj se ne kena ditë, ne ju kena thonë juve, edhe ne na konë të meqëm, ne ju kena alarmu juve para kohës, se ne kena ditë shumë prej sejnë e dhe kështu më rëndë, këtë formë i kanë thonë. Në këtë formë i kanë thonë këto fjalë, dhe fjalë të rënda janë këto. Kërë ka thonë njën i për tërë, pa, na folë neve për përsien, a në në vecej se në shkojna. Dhe kjo është fitnë për njëri një cili s'ka besim të madhë. Se prej ashtë, gjendja është e këti, dhe ato është fërëzër rastit. Shejtoni qënë me folë ato në qëtë moment, tash folë, tash është skema, tash është prej ashtë, qashtu është prej ashtë. Unë gjendja qashtu akon prej ashtë, nuk kanë thonë sabët se nuk është qashtu. Qashtu akon, prej ashtë akon gjendja shumë e rëndë dhe e vështirë. Janë momentet krizës kur friga është shumë e madhe, kur brëzia është shumë e madhe, kur njerëzit nuk janë pa çare, nuk din çaren mja bo vetës, edhe në vazhdimësi i këndë gjumë munafikat, edhe në atë kohë se ata janë zonë pas arsujeve që mos të muslimantë janë arsuje shumë të mëdha, kanë thonë inë në bojotën ala aura, o ma hi e be aura, kanë thonë në shpi i kina gratë, se na vallaj në ashtë luftartë mëdhej në kemi da luftë, ama gratë i kina të shpia. Kërë konë në hudi ashtë, kanë thonë ja se duhet me dinë me luftuë. Kur ka ardhë ahzabin me dine, kanë thënë ja se shpijes e kena mrena. Dhe ato në vazhdimësi kanë arsye. Ato në vazhdimësi i qesin arsye të për para. Dhe kanë për qëllim se hijabi problem, gruja problem, nuk mund është me lanë të vetë të shpi. Edhe kështu më ratë për arsyeve që i kryojnë. Ka thënë Ibni Isaki, për e tëre ka qenë Harith Ibni Hatib, Umut Ibni Kushir, dhe për atyre ka qenë nga fisi Beni Umeje Ibni Zejt min ehli Bedr o lejsu min il munafikim, një po ka thonë Ibni Isaki se ato kanë qenë prej njerëzve të Bedrit, nuk jenë për munafikave, pra ka dhe të tilë për të cilët transmitimet janë të këtila se më thonë ka të përzire në emra në mesin e sahave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibni Isaki po është të tregon nga Ubad Ibni Hunejfi, Ahu Sahl ibn Hunayf, vllai Sahl ibn Hunayfit ka qenë Abbad ibn Hunayfi, se ka qenë prej munafikave. Wa kana mimman bana masjid ad-Dirar, edhe ky ka qenë prej ndërtuesve të xhamisë Dirar. O Amr ibn Haram, dhe Amr ibn Harami, dhe Abdullah ibn Nabtal, wa Jariya ibn Amir al-Attaf, dhe më kthash pajtua edhe ibn Hazmi. Wa ibnuhu Yazid wa Majma' ibn Jariya, dhe djali i tij Yazidi, qal ibn Hazm lam yasih. Ibn Hazmi thotë se nuk është e vërtetë se ka qenë i këtill. Anë mëgjmajnë illa lë khajra wal Kur'an. Që ki mëgjmaj është djali ati që përmendëm, se Ibni Hazmi thot, a i ka qenë njëri mirë, dhe se ka mbledh Kur'an dhe ka ledzu Kur'an, o la kinë në hu stadarra bi e bihi, mi për thot se dami e ka godit prej babës vetë, është ndikue. E lahi ka hu min nifaki e bihi darar, o e bjen kaddeme hu ebuhu, o ashabuhu wa muhadethun li jaumi, li jomihim fi mesjidit dërar, dhe kanë bo imam disa dit që e kanë pasat gjamiën të në medilin e pegamerit sallallahu aleyhi wasallam, wa hua minet teka dhe mesjidit dërar, wa kanë mëgjma gulamen hadetha, dhe ki mëgjmej ka qenë djal i ri.
وقد جمع أكثر القرآن ذا شو ميسنا قرآن تكا باسبر منش وكان يصلي بهم فيه فلما خرب المسجد كرش بري جميع أطهر أذا أشلر قوة برياترة بعد غزوة تبوك بس لوطة ستبوك وكان في أيام عمر سئل أهل قباء نكون عمر من الخطاب كباز الأمير كما جمعي بابا نكباز منافق إذا كان دشو بنفاق نكتي نكون عمر من الخطاب كان داشت بنورة كوبس من بو إمام إذا كان بابا بس كان بيت عمر من الخطاب إذا أسبرو ديسا بري لايبة إذا نجاري إذا أثر كليو عمر من الخطاب من بو إمام أكون ديالي تسيري كباز زاني الأمير ذا كان ملث شو ميسنة أكون حافظ القرآن Po ashtu, thot, për atyre që kanë ndërtu e gjamin e dhirarit, ka qenë ato njërës të cilët kanë thonë, inna me kunna në khudu e në lëb. Neve jemi ta dhe kina bëha i garë, luftën e të Tebukut, kër kanë bëha kufër, Allahu Gjallahu Ala ka zbrit ajet për Khidham ibn Khalidin, wa hua lëdhi akhra gjemesit e dhirar, min darhi dhe shpijen e vetë e ka bëha gjami. Qëke? Person? Për të cilin ka thonë Allahu Gjallahu Ala, inna na'fu an ta'ifetin minkum, نعذب طائفة أخرى بأنهم كانوا مجرمين. نادو تدنوين الجروبي نتسلي نوكش بندو برنيمة. نسي أفعل من جروبي تبار مخشيوت جروبي ديت كتير نوكي أفعل الله جل وعلا. سبسكتوا لكم بام من إفاق بنديمين. ثلاثة ابن هشام واستدركنا ابن إسحاق في منافقي بني النبيت من الأوسي وبشر ابن رافع ابن زيد. فاشتو بري منافقة تفيس بني النبيت نقا فيس أوس قشن بشري رافعي بيت زيدت ابن إساق ثت ومر مربع ابن قيضي باش تكتم بري منافقة مربع ابن قيض كتن شر إذا البر وهو قال لرسوله لرسول الله صلى الله عليه وسلم حين أجاز في حائطه وقالوا محمد صلى الله عليه وسلم قباف شعتي كي قال محمد صلى الله عليه وسلم إن كنت نبيا أن تمر في حائطي سيبى عمر نكتليه وتم قالوا ك Murjem, as ka ba që heme, dhe ka marrë një grusht për e dhejo dhe ka gjithë për Amerin sallallahu alaihi wasallam dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë këj person i ka syt e verbra dhe zemrën e verbrë dhe njëni prej sahavet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me harkun e vet i kam shu ftyrës dhe ka në gjakos i kam shu Saad ibn Zejdi, el Ashhariju dhe me këta është pajtu edhe ibn Hazmi po ashtu për atyre ka qenë Aus ibn Qaydi, i cili ka thonë atë fjallën që përmendëm, inë në bujutën e aura, shpijen e kina avrat, në shpijen kina grat, ka mundësimin e sulmuneve shkijet. Dhe po ashtu ka thonë, wa ma hi e bi aura, i juridu në illa firara, Allahu Gjellale ka thonë, ata nuk i kanë shpijat aurat, nuk frigohë prej asaj se grat i kanë të shpija, por ata dëshirën me ikë prej luftës. Kështu i ka përshua Allahu Gjellale. Po ashtu ka qenë Hatib ibn Umeje, ibn Rafi'a, وكان شيخا جسيما ذكاتين بلاك اتراش قد عسى في جاهليته وكان له بنون من خيار المسلمين ذكا باس ديال بري مسلم ماتمير يتيلي كا باس ابن يزيد ابن حاطب اصيب يوم احد حتى اثبتته الجراحات يتيلي اش غاديت نوفتنا احد كاندرو يت بري بلاغ ذا منافقات شومت تقتيل بري اتيرا تش امبرمين اش بشير ابن أبيرق أبو طعمة سارق الدرعين سارق فيات دمبرويات فتسلس كثيرا الله جل وعلا ولا تجادل أن الذين يختانون أنفسهم الله جل وعلا كثيرا محمد صلى الله عليه وسلم مصبر ميزو برطان يرسي سخباصنا ميبر ميزو ذا يتي تنجاش باشتو براي منافقة بتنيور كاتشين كازماني حليف لبني ظفر تشكي فيسي بني ظفر كفاص نميسي نتولى منافقة تطيل شمت ka qenë i afërt me ata, Kazmani ka qenë i njohur për trembërinë që ka pas, dhe ky ka qenë ai për të cilin kanë thënë sahabët në luftën e Uhudit se kjo është xhelali. Dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë innahu fi nar, ai është në zjarr. Dhe kanë shikuar, kanë përcjell derisa kur është plagos e ka prerë veten dhe ka shkuta Allahu xhelalu ala me çad gjuna të madh dhe se ka ditë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam për nifakin që ka pas, mi po ky person ka luftuar për shak nacionalizmit. Ka luftuar për shak nacionalizmit. Ka thonë fisi jam është luftuar, unë për fisë e kam. Së më intereson. Për qytetin tëmë. Për anën teme, luftoj. Kur ka luftuar Medinja, faktikisht me Mekën, faktikisht ka luftuar ka Medinja. Thumë me mate, la'nahu Allah dhe mbrapa mas asaj, mas
plagosis dhe prerjes që ka bo vetës, ka vdek, dhe me këta është realizua ajo profecia e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët janë mbindë dhe më shumë se ky person nuk është i duket. Pra, dhe kjo është mjeshtria e munafikëve, se ata për ia shtirën diçka tjetër, na nuk e dinë ata. Dhe ata janë diçka tjetër te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra këto ishin disa prej ngjarjeve dhe emrave konkret të munafikave që lutim Allahun xhelaluha që Allahu të mbron zemrën neve nga nifaki i këtill. Kanë jetuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, sahabët janë kanë, Allah i kanë dërruar me pa Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk kanë pas dobi kur gjë prej asaj. Andaj elusim Allahun xhelaluha që Allahu të mëson me pa naheret në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, duke qenë i kënaqur Muhamedit sallallahu alajhi wasallam prej neve të pim ujë nga dora e tij ndërsa në një pirje pas të cilës nuk ka më etje. Dhe të shohim aftërin në Allahun xhelaluha të kënaqur me Allahun dhe Allahu i kënaqur me neve. Sallallahu alajhi nabiyina Muhammed. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي